Radio 7 jufton të ndiqni programin Mesazhe Shpresë. Çdo të shtunë dhe të diel, ora 19:30. Sa e mrekullueshme është që të kemi një kohë së bashku për të studiuar librin e shenjtë të Perëndisë gjallë, Biblën. E di që edhe ju jeni zhgënjur gjithashtu, kur dikush nuk e mbajti fjalën e dhënë dhe nuk e mbajti premtimin që kishte bërë. Herën tjetër ishit më të kujdesshëm për ta besuar në atë që thoshte apo jo. Në librin e Perëndisë, çdo fjalë është e vërtetë. Mund të prehësh shpresat e tua me siguri në librin e shenjtë të Perëndisë. Mësova në studimet e mia se një nga parimet e fjalimeve apo të shkruarit është të thuash çështjen më bindse në fund. Me këtë çon në shtëpi të vërtetën. Është logjike. Mendja njerëzore funksionon në atë mënyrë. Mund të presim që në përfundim të librit të zbulesës të ketë disa të vërteta bindse të themeluara. Fryma e shenjtë dinte këtë. Ky libër i fundit i Biblës meriton studim serioz, sidomos sot. Pra kthehemi tek Gjoni në përfundim tek zbulesa kapitulli 22. Vargjet 6 deri në 15. Dhe më tha, këto fjalë janë besnike dhe të vërteta, dhe Zoti, Perëndi i profetëve të shenjtë, dërgoi engjëllin e tij për t'u treguar shërbëtorëve të tij gjërat që duhet të ndodhin për së shpejti. Ja, unë vi shpejt, luma i që i ruan fjalët e profecisë së këtij libri, dhe unë Gjoni, jam ai që kam parë dhe kam dëgjuar këto gjëra, dhe kur dëgjova dhe pash, rash për ta adhuruar përpara këmbëve të engjëllit që mi tregonte këto gjëra. Dhe ai më tha, ruju se e bën, sepse unë jam bashkëshëbëtori yt dhe i vëlezërve të tu profet, dhe të atyre që i ruajnë fjalet e këti libri, adhuro Perëndin. Pastaj më tha, mos i vullos fjalet e profecisë e këti libri, sepse koha është afër. Kush është i padrejt, le të vazhdoj të jetë i padrejt, kush është i ndyrë, le të vazhdoj të jetë i ndyrë, kush është i drejt, le të vazhdoj të praktikoj drejtsinë, dhe kush është i shenjtë le të vazhdoj të shenjtërohet. Dhe ja, unë vi shpejt, dhe shpërblimi im është me mua, për t'i dhënë gjithë secilit sipas veprave që ai ka bërë. Unë jam Alfa dhe Omega, fillimi dhe mbarimi, i pari dhe i fundit. Lum ata që i kryejnë urdhërimet e ti, që të kenë të drejtën për drurin e jetës dhe për të hyrë në portat e qytetit. Jashtë janë qentë, magjistarët, kurvarët, vrasësit, i dhujtarët dhe kushdo që do, dhe zbaton gënjeshtrën. Gjoni e mbyll këtë libër me disa paralajmërime serioze për të gjithë ne. Paralajmërimi i parë, paralajmërimi për të ushtruar respektin e duhur. Këto fjalë janë nga Perëndia. Në tekstin ton thuhet me saktësi se Perëndia dërgoi engjëllin e tij për t'u treguar shërbëtorëve të tij gjërat që së shpejti duhet të ndodhin. Ai e dërgoi lajmëtarin qellor drejt nga vetja e tij për t'i sjellë këtë mesazh dhe këto fjalë apostullit Gjon, shërbëtorit të tij. Ai solli të vërtetën, e cila përndryshe nuk mund të njihej kurrë. Këto fjalë janë besnike dhe të vërteta. Prandaj, duhet të kemi respektin e duhur për to, dhe të mos fillojmë të ndreqim siç mendojmë se duhet të jenë. Dhe vërej se një bekim shqiptohet mbi atë që mban me zell fjalët e profecisë së këtij libri. Fjala mban në këtë tekst sugjeron të bëj, pra të vazhdojmë të bëjmë atë që na udhëzon fjala. Mund të nënkuptoj gjithashtu t'i ruash ato të paprekura, të mos marrim do një privilegj ose përgjegjësi për t'i riformatuar, për t'i ripërcaktuar ose për të ndryshuar në ndonjë mënyrë ndikimin që ato mësojnë. Prandaj duhet të tregojmë respektin e duhur për këtë libër të zbulesës. Ky është paralajmërimi i parë i apostullit Gjon në përfundimin e tij. Paralajmërimi i dytë, paralajmërimi për të shprehur nderimin e duhur. Ti dhe unë nuk e kemi përjetuar kurrë atë që përjetoi Gjoni. E çmoj shumë në kujtesën time verën e vitit 1962, kur unë dhe zonja Joder ishim të privilegjuar të vizitonim ishullin e Patmosit. Ne ecëm në atë vend, unë ngjitëm në majtë të malit, në lindje të portit ku ndodhet manastiri, në nder të apostullit Gjon. Zbritëm në kishën e ndërtuar mbi shpellë ku tradita thot se apostulli Gjon pa vizionin dhe dëgjoi atë që shkroi në librin e zbulesës. Kjo ishte një përvojë frymëzuese.
Kishim marrë një anije nga Athina për në Patmos. Filluam ta lexonim me zë të lartë librin e zbulesës në bordin e anijes. Lexuam e lexuam. Atje në kish, mbi shpellë, lexuam akoma më shumë. U përpoqëm të ndjenim si ndihej ai, por nuk mundëm. Nuk habitem që pasi ai rishqyrtoi dhe mendoi për të gjitha gjërat që kishte parë dhe dëgjuar, ai ishte i tembushur ndërsa kuptoi se çfarë privilegji i ishte dhënë dhe se ëngjëlli ishte lajmëtari i tij dhe i kishte treguar të gjitha këto gjëra. Nuk habitem që pasi e kuptoi se skenat po mbylleshin dhe ishte në përfundim të këtij libri, ishte gati të gjunjëzohej dhe të urvatej të adhuronte ëngjëllin. Por ai u frenua më një herë. Ëngjëlli tha: "Ruaju se e bën, sepse unë jam bashkëshërbëtori yt dhe i vëllezërve të tu, profet, dhe të atyre që i ruajnë fjalet e këtij libri. Adhuro Perëndin." Më pas, gjonet ju tha të mos e vuloste librin, sepse koha është afër. Do të ketë një kohë kur reformimi nuk do të jetë më i mundur. Pas kësaj pike të caktuar në kohë, nuk do të jetë mundur të ketë ndryshime. Kur të vijë ajo kohë, ai që është i ndyrë do të jetë akoma i ndyrë. Ai që është i padrejtë do të jetë i padrejtë. Ah, por ai që është i drejtë do të jetë ende i drejtë, dhe ai që është i shenjtë do të jetë ende i shenjtë. Paralajmërimi i Gjonit na jep zemër që të shprehim nderimin e duhur për Perëndin. Ai është i vetmi që është i dejin për adhurimin ton. Paralajmërimi i tretë, paralajmërimi për pritmërinë e çmimit të duhur. Po, shpërblyesi po vjen. Ai tha kështu. Ai po vjen shpejt që do të thotë palajmëruar. Kur ai të nisë të vijë, nuk vonohet. Shpërblyesi po vjen dhe ai mban me vete çmimin sipas veprës së çdo njeriu. Ju lutem vini re gjithashtu se shpërblyesi është fillimi dhe fundi, Alfa dhe Omega. Më lejonit ju kujtoj se këto janë dy shkronja terminale të alfabetit grek. Alfa është shkronja e parë dhe Omega e fundit. Nuk ka shkronja të tjera para apo pas këtyre që do të thotë sigurisht se nëse ai është Alfa dhe Omega, ai është fillimi dhe mbarimi, asgjë përpara dhe asgjë më pas. S'ka asnjë tjetër para tij dhe asnjë tjetër pas tij. Shpërblyesi është besnik, ai sjell me vete shpërblimin e tij. Ai u shpall bekimin atyre që janë të përgatitur, atyre që zbatojnë urdhërimet e tij dhe kanë të drejtën e jetës, të cilët mund të hyjnë nëpër portat e qytetit. Shpërblyesi është i drejtë, besnik dhe hirplot. Brenda qytetit janë ata që zbatojnë urdhërimet e tij. Jashtë janë qendë magjistarët, kurvarët, vrasësit, i dhujtarët dhe gënjeshtarët. Atëherë ky është paralajmërimi. Pritshmëria e një shpërblimi të duhur. Duhet të presim atë që meritojmë. Por duhet të them shpejt se për shkak të hirit të Perëndis, ne marrim nga dora e tij më shumë se çfarë meritojmë, sepse ai është shpërblyesi, Alfa dhe Omega, për shkak të hirit të Perëndis, shijoi vdekjen për çdo njeri, kështu që ti dhe unë mund të jemi nga ata që hyjnë dhe dalin nëpër portat e qytetit. Lavdëroni Perëndin. Ndërsa Gjoni përfundoi librin e tij, u nxi të jap këto paralajmërime serioze. Unë i përsëris për ju. Ushtroni respektin e duhur. Këto fjalë janë besnike dhe të vërteta. Shprehni nderimin e duhur, sepse vetëm Perëndia është i dejin për adhurim. Pritni shpërblimin e duhur, sepse ai që vjen me shpërblimin e tij, do t'i jap çdo njeriu sipas veprave të tij. Nga këto paralajmërime serioze nuk mund të ketë lehtësim, dhe prej tyre nuk ka asnjë shkarje. Na ndihmoft Perëndia të kuptojmë se çfarë do të thotë ky përfundim për ne. Mi, kjo është koha për veprim. Mos vono, beso në Jezus Krishtin tani. Ai është botimtari. Ai do të jap paqe dhe shpresë. Të gjithë besimtarët e vërtet kanë një shpresë të sigurt për jetën pas vdekjes. Ndoqët programin Mesazhe Shpresë. Çdo të shtunë dhe të diel, ora 19:30.